Ndërpritet seanca konstituive. Nuk ka kandidat propozuar për kryetar të Kuvendit të Kosovës. Deputetët e zgjedhur të legjislaturës së 11 të Kuvendit të Kosovës u mblodhën në seancën konstituive të Kuvendit, fillimisht u votua për formimin e komisionit të përkohshëm për verifikimin e mandateve. Pas betimit të deputetëve, në renditje ishte zgjedhja e kryetarit të Kuvendit dhe zgjedhja nën kryetarëve, por Albin Kurti me cilësinë e kryetarit vendvendosjes partisë me më shumë vota nuk dha një emër për kryetar të Kuvendit, po kërkoi kohë shtesë për një marrëveshje politike me qëllim zgjedhjen e presidentit të Kosovës. Pas kërkesës së Kurtit, kryesuesi Avni Dehari ka shtyrë për një kohë të papërcaktuar seancën konstituive për Kuvendin. Kryetari vendosjes Albin Kurti është deklaruar pas ndërprerjes së seancës, duke thënë se udhëheqësit e LDK-s dhe deputetët e tyre kanë deklaruar edhe publikisht se duhet të merren vesh për të gjitha. Kurti ka thënë se iniciativa për takimet lidhur me situatën politike po i merr ai së pari, ai dhe udhëheqësit e LDK-s dhe deputetë të tjerë duhet të merren me vesh për të gjitha dhe publikisht. Tek ju dhe ju e mbani mend që në pranverën e këtij viti më patën kritikuar mua që zgjodhën kryetarin e Kuvendit, qeverinë pa u takuar me ta. Ne kemi reflektuar dhe kemi vepruar ndryshe kësaj radhes, po konstituojmë as institucion pa u takuar, siç ka qenë kritika e tyre. Unë kam mbajtur shënim të gjitha kritikat e tyre, gjitha iniciativat për takim jam duke ndërmarrë unë dua bashkëpunim, prandaj po marr iniciativa, tha ai. Kurti ka thënë se është në komunikime të drejtë për drejta me kryetarin e LDK-s Lumir Abixhikun. Partitë opozitare akuzuan Kurtin për papërgjegjshmëri dhe mungesë serioziteti. Pas konstituimit të Kuvendit, nis afati 60 ditësh për zgjedhjen e presidentit, që mbetet pika kryesore mosmarrveshjes mes lëvizjes vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. Afati 15 ditësh për votimin e qeverisë fillon vetëm pasi ushtruesja e detyrës së presidentit ta mandatojë kandidatin e propozuar nga shumica parlamentare.